Në mënyrë solemne sot në fshatin Leshkë është hapur pika për autolarje të veturave. Kjo autolarje është ndër të vetmet ku vozitësit mund të bëjnë larjen e veturës vet. Kjo është një praktikë në vendet evropiane dhe tashmë ka filluar të praktikohet edhe në vendin tonë. Me këtë investim bëm rëmullaksimin e investimit më përparshëm, që është pompa e benzinës Lukës dhe restoranti. Njëtë, mendojmë se është e arsishme që popullatës të vip në shërbim edhe një autolarje, në më thonë shërbim vetanak, që sa më pak kohë të argjojnë këto investim këtu, dhe më thonë ka edhe vende pune, dhe më thonë që bëjmë punësime të reja, këtu me automatizëm të ekë investim do të ketë edhe dhe më thonë, 3 punëtorë të punësu, kështu që numri përgjithshëm këtu rumbalaksohet në 25 punëtorë. Në këtë ceremoni ishin të pranishëm edhe kreu i komunës së të Arcës Isena Sani, i cili nënvizoi se investimet ku mundësohen punësime janë të mirë së ardhura, ndërkohë uroi që sa më shpejt të zgjerohen kapacitetet e kësaj pike.